Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, përshëndetje të dashur miq, ja ku po ritakohemi natën e sonte me një rrëfim. Në fakt një rrëfim i veçantë pasi që jemi në këtë muaj të festave, tek besimtarët musliman në muaj i shenjtë i Ramazanit, tek besimtarët katolik gjithashtu muaji i tyre i agjërimit dhe tek besimtarët ortodoks, doja sonte të ndaj një rrëfim jete që në fakt ka treguar që Zoti bën mrekulli. Ky rrëfim tregon që Zoti është aq i madh sa që në momentin që ne nuk e presim, gjërat në jetë na ndodhin dhe pikërisht kësaj nëne i ka ndodhur një gjë e shokuar dhe një gjë e çuditshme në jetë. Unë gjithmonë kam besuar tek mrekullit, thot. Kam besuar tek Zoti, tek shpresa, tek drita në fund të tunelit. Po kur nuk e kisha menduar që mrekullia ime do të zgjaste kaq pak dhe do të më linte një plak që nuk më mbyllet kurrë. Për vite me radhë unë u luta që të bëhesha nën. Çdo natë para se të flija, vendosja dorën mbi barkë dhe i flisja një fëmije që realisht ende nuk ekzistonte. I thoja, eja tek unë do t'jem bota jote. Mjekët më kishin thënë se do të ishte tepër e vështirë. Kishte lot, kishte analiza, shpresa të thyera, pothuajse çdo muaj. Kishte ditë kur mendoja se Zoti me të vërtet më kishte haruar. Dhe pastaj ndodhi. Ajo vyje difisht në testin e shtatzanisë më ndryshoi krejtësisht jetën. Ula në dysheme dhe qava si kur më parë. Nuk ishin lot dhimbje, por lot që më shpërthenin nga shpirti im. Faleminderit o Zot. Më shpërita pa zë. Ishte realisht mrekullia ime. Ishte përgjigja e çdo lutje që unë kisha adresuar tek Zoti. Shtatzania ime ishte e mbushur me frikë, por njëkohësisht edhe me dashuri. Çdo kontroll më dukej si një provim jete, edhe vdekje. Kur dëgjova për herë të parë rrahjet e zemrës së tij, u ndjeva si kur dëgjova muzikën më të bukur në botë. Mjeku buzëqeshi edhe më tha, është i fortë. Dhe unë atë moment e quajta ëngjëllin tim të vogël. Dhe që në atë moment, realisht, kur ai lindi, kur erdhi dita e lindjes, mua dhimbjet nuk më trëmnin, sepse ai ishte ëngjëlli im. E dija që në fund të asaj stuhie do ta përqafoja universin tim. Dhe në fakt ashtu ndodhi. Kur ma vendosën mbi gjoks, ai ishte i vogël, i ngrohtë, me duar që dridheshin lehtë. Ai qau dhe unë qava realisht me të bashkë. Ai ishte mrekullia ime. Dhoma u mbush me dritë, çdo gjë kishte kuptim dhe çdo vuajtje e kaluar ishte zhdukur. Por lumturia ime zgjati vetëm disa ditë. Fillimisht mendova se ishte një lodhje. Ai flinte shumë, pastaj vura re se frymëmarrja e tij nuk ishte e qetë. Një natë u zgjova nga një ndjenjë e çuditshme. Nëna e di. Gjithmonë e di. E mora në kram dhe ndjeva se diçka realisht nuk ishte në rregull. Spitali u kthye në ferë, drita të bardha, zëra që flisnin shpejt, mjek që e merrnin nga duart e mia. Ju lutem ma ktheni, bërtita unë. Ai është jeta ime. Orët kalonin si vite. Ula në korridor me duar të ngrira. U luta si kur më parë. Merr gjithçka nga unë o Zot. Por jo atë, thoja.
jo fëmijën tim. Mjeku në atë moment doli me sy të rënduar, nuk haroj dot asnjë detaj të atij momenti. Fjalët e tij më shpuan shpirtin dhe ne bëm gjithçka që mundëm. Bota ime u shëmb në ato minuta. Nuk mbaj mend realisht se si u ngrita, nuk mbaj mend se si mora frym. Di vetëm që në krahët e mi në fakt, u vendosën në një leckë një trup të vogël e të heshtur. Ëngjulli im nuk qante më, ishte i qetë, shumë i qetë. E butha në balë dhe i përshpërita. Mami është këtu. Por ai realisht nuk më dëgjoi. Aty ku dikur kishte rrahje zemre, tani kishte heshtje. Një heshtje që më ndjek çdo natë. U ktheva në shtëpi me një batanie bosh, krevati i tij ishte gati, rrobat e vogla ishin palosur me dashuri, shishet, lodrat, gjithçka priste një fëmijë që nuk do të kthehej më. Njerëzit më thoshin, je e re, do të bëhesh përsëri nën. Por askush nuk e kuptonte. Unë isha bërë nën, unë isha nën, vetëm se fëmia im ishte në qiell. Çdo ditë zgjohem dhe për një sekond haroj. Pastaj realiteti më godet si një val e akullt. Shkoj në varin e tij dhe flas me të. I tregoj për ditën time. I them se sa shumë më mungon. I kërkoj falje që nuk munda ta shpëtoja. Ka net kur përqafoja stëkun dhe imagjinoj peshën e tij në kraharorin tim. Imagjinoj se si do të ishte zëri i tij sot. A do të më thëriste mami? A do të qeshte me zë të lartë? Dhimbja nuk largohet. Ajo thjesht mësohet të jetohet. Por e dini çfarë? Ai më mësoi dashurinë më të madhe që unë kam ndjerë ndonjëherë. Edhe pse jetoj pak, ai më bëri nën. Ai më mësoi se zemra ime mund të doj përtej kohës, përtej jetës, përtej vdekjes. Unë nuk jam ajo gruaja që isha. Jam më e fortë, por edhe më e thyer. Kam një boshllëk që askush nuk mund ta mbush. Po kam edhe një dritë të vogël brenda meje. Kujtimin e tij. Disa thonë se koha shëron, por nuk është e vërtet. Koha vetëm mëson trupin të ecë me një zemër të plagosur. Ka ditë të mira, ka ditë kur buzëqesh, por gjithmonë në heshtje jam duke numëruar sa vjeç do të ishte sot. Unë jam nënë e një ëngjulli, edhe pse nuk e mbaj mend më në krahët e mi, e mbaj në çdo rrahje të zemrës. Ai erdhi si një mrekulli, u largua si një dritë, por do të jetoj përgjithmonë brenda meje. Unë e di që ti dëgjon, birim, dije se mami të do shumë, edhe një ditë, kur të mbyll sytë e mi për herë të fundit, shpresoj të të përqafoj sërish. Dhe atëherë, do të jetoj për ty, do të marr frym për ty, do të dua për ty. Sepse nga Zoti u bëra nën dhe në qiell kam një ëngjëll që më pret. Këto janë lotët edhe